Një sasi lënde plasës e i është vendosur banesës një efektivi policie në Shkodër. Lidhemi drejt për drejt me kolegum Bepin Kolvataj për më shumë detajet të kësa ngjarje të rëndë, duhet thonë. Përshëndetje Bepin. Në fakt dhe ju është ngjarje e rëndë regjistruar brëm në qytetin e Shkodrës, pikërisht në zonën e Bardhajve, ku një sasi lënde plasës e është vendosur pikërisht në banesën e efektivit Walter Serraj, me detyrë punonjës si patrullës përgjithshme të komisariatit të Shkodrës. Sasia lëndës plasëse ka qenë konsiderueshme duke shkaktuar dëme materiale, qoftë në banesën e efektivit, por edhe në automjetin si Volkswagen në pronësitë e tij. Fatmesisht nuk ka pasur lëndime në njerëz, ngjarja tashmë po hetohet si nga prokuroria dhe nga policia e Shkodrës për zbuluar shkakun e vendosjes, por edhe sasinë e lëndës plasëse. Duhet thënë që ka qenë të paktën nga dyshimet e para një sasi e konsiderueshme, pasi shpërtimi ka qenë i fuqishëm për një medije burime policore. Në deklarimet e para që ka dhënë për para kolegëve të tij, efektivi Serraj ka deklaruar se nuk ka pasur konflikte personale me njëri, por dyshon që e gjitha kjo mund këtë ardhur për shkak të detyres. Me gjitha të do t'jenë hetimet më thelluara që do t'kryejnë forcat e policisë në bashkëpunim me strukturën e prokurorisë të Shkodrës për shkuar drejt bardhës së kësaj ngjarje. Është një ngjarje në fakt e rëndë dhe e përsëritur, ku vijojnë të goditen në fakt uniformat blu. Duhet të thënë që në Shkodër përgjatë vitit që po lëm ka patur disa ngjarje të tilla që shënjestër kanë qenë efektiv të policisë së shtetit, ku vendosja lëndë plasëse ka qenë në fakt një rast që mund të themi i përsëritur të paktën në katër efektiv policie dhe që natyrisht për shumicën prej këtyre ngjarjeve nuk ka patur identifikim të autorit apo autorëve. Do të mbetet për të parë nëse për këtë rast do të kemi drejtshkuarjen e identifikimit të autorit apo autorëve dhe motivit të kësaj ngjarje të rëndë që natyrisht tregon që nuk kursehet as një prej strukturave më të rëndësishme siç është ajo e policisë së shtetit, ku goditet në këtë rast edhe uniforma. Qartë, mirë, Bepin, faleminderit për detajet, për çollë punë të mbarë. Ishim drejt për drejt nga Shkodra me kolegun Bepin Kolvataj.